Surja En Naziat, Mekase, 46 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Për ata engjëj që marrin me forcë, për ata që marrin butësisht, për ata që notojnë në hapësirë, për ata që nxitojnë dhe për ata që i rregullojnë punët. Ditën kur do të dridhet gjithçka nga ushtima që lajmëron kiametin, e cila do të ndiqet nga një e dytë, disa zemra do të jenë të mbushura me tmerr, e shikimet e tyre do të bien për dhe. Ata thonë: Vallë, vërtet do të rikthehemi në jetë? A thua edhe kur të bëhemi eshtra të thërmuara? Dhe thonë: Po që kështu, atëherë ky kthim do të jetë humbje për ne. Por ajo do të jetë veç një fryerje e vetme e surit, dhe ata për një herësh do të brofin të ringjallur. A e ke dëgjuar, o Muhammed, historinë e Musait? Zoti i tij e thirri në luginën e shenjtë të Tuvas dhe i tha: Shko te faraoni, se ai me të vërtet ka kaluar çdo kufi, dhe thuaj: A do ta pastrosh veten dhe të udhëzoj te Zoti yt që ti friksohesh? Musai ja tregoi mrekullinë më të madhe, por ai, faraoni, e mohoi dhe e kundërshtoi. Pastaj i ktheu shpinën duke u përpjekur kundër së vërtetës dhe tuboi njerëzit e u deklaroi: Unë jam Zoti juaj më i lartë. Prandaj Allahu e goditi atë me dënim në jetën tjetër dhe në këtë jetë. Kjo është këshill për ata që i frikësohen Allahut. Cili është më i vështirë, krijimi i juaj apo i qiellit, të cilin ai e ndërtoi? Ja ngriti lart kupën dhe e përsosi. Netët i bëri të errta, kurse ditët të ndritshme. Pastaj e shtriu rrafsh tokën, dhe nga ajo nxorri ujërat dhe bëri kullotat, kurse malet i bëri të patundshme, që t'i gëzoni ju dhe bagëti tuaja. Kur të arrijë gjëma më e madhe, atë ditë njeriu do të kujtojë gjithçka që ka bërë, dhe zjarri flakërues do t'i tregohet çdo kujt që sheh. Atëherë ai që ka shkelur gjithçka dhe ka parapëlqyer jetën e kësaj bote, sigurisht që do të ketë për stre xhehenemin. Kurse ai që i është frikësuar madhërisë së Zotit të tij dhe e ka frenuar veten nga dëshirat, padyshim që do të ketë për stre xhenetin. Të pyesin ty për orën e kiametit, se kur do të ndodhë. Çfarë rëndësie ka për ty që ta përmendësh atë? Tek Zoti yt është fundi i dijenisë rreth saj. Ti je vetëm paralajmërues i atyre që i friksohen asaj. Ditën kur do ta shohin atë, njerëzve do t'u duket se kanë qëndruar në tokë veç një mbrëmje apo një mëngjes.